Deshte 50.000 lek për vetull atë zuska dreqit. Unë i nxi jetën, pse ça budallaqe, i kena lekët e tepërta. Unë e mora bojtushin djalit, shiko. Py, si të reja. Ky e me mban erë të mirë? Bo, 50.000 lek deshte, goca, po ju them juve, po deshët vetulla, ja u bëj unë, nuk dua 50.000 lek, unë 2.000 lek të vjetra. Ti bëj vetullat fix si Bruce Willisi. Unë ju mirë pres, se mendova ide për biznes, kupton? Qofim si është për Bertin, për Bertin duket mirë. Që njerë për Gimin, hyp, hyp, mirë duket e për Gimin. Për Albanin kamera keq, ka super për Albanin. Doni me i bërë leshtë e kokës si skafant motori, atëherë që ju nevojitet parukier Goni. Nga skafant motori, kub kuboid, anije kozmike. Berber Goni, parukier Goni, është ai që ju nevojitet. Televizori i kohës e Enverit, Goni e bën. Për çdo gjë, kontaktoni Gonin 069 69 69, i harrova numrat e tjerë, po mbaroj me 69. Ju mirë presim, ke parukier berber edhe mishtore Goni. Ju mirë presim. Se di për qa ankohet nusja ime me këto takat. Shi Landi plenaxhi unë, e si ma dredh bythën, a vash Landi, do të marrin sysh. Po ika burqa, po... Ku Landi? Landi more, hajde këtu. Po, Genci, qa bërë? Ku ke gjë në figurë? Jo, mbaj, Riskojot, riskojot, më vjen keq, Jo, më më vjen keq, përse riskojot. ndoli kështu, na, mbaj, më vjen afri. Zotri, e dini sa shpejt po ikni? Tha të më haj koma, vlla. Zotri, kjo është zonë me fëmi. Mos më ndalim para atëherë, qa të them unë? Zotri, ju lutem dilni nga makina. S'du. Po sa herë të kam thënë are, bullafiq, mos ha gjatë punës, ja u e çuku kremin gocës suj. Ba, ba, shti si qesh. Po ik more, ik ande, kuç, kuç, ik, ik ore, ik ore, qt, qt, ik ore, ik, ik. Haje more ti. Kam ngrënë. Ore, pse vë rripin ti? Që dua? E po mirë, si dush. Ah! Hajde miu, futu brenda. Futu brenda se ndalove. Hajde këtu. Këtu. Hajde këtu. Këtu dhe. Po. Futu dhe që. E mërë. Po hajde, futu. Po futu. Do maci, më e maci, Po pse jo? E mu talësh dhe që. E të dhjep që makaron. Rini ju rini, shini festimin këtu, mua të keqen. Shi si festimi. Po e 2 minuta ka ngelur, do bëjmë me gjë apo kështu video, qa? Herë tjetër se sot jam lodh. Ah, mirë. Ç'kemi zemra? E qa bojtë la? O usta, po s'ke një mas mbrojtë që ti në gjo? Mu mru zoti ti vë, ti mos e rruj për mu, hiq. Ti vrit menjen për mallin e punën, ne jep një bakshish kështu, kupto? Ja. Jena që mendën këto ato buzat, po ky. E se erdha njëherë orar, mërë, bu, që ma kam mbyll derën. Ja vlla, një sekond. Qa dhe këtu tire, kush i tire? Ha, ik që këtu. Po sa mban kjo thua usta? Pak të 10 vjet i ke siguro. Qa thua ore, me tap kanaçe? Ishte kanaçe shtrenjtë re, Red Bulli, 2500 lekëshja, grekja, mos e Po, të ju tregojmë çdo alkool që kemi i ke djambe, jepi Albani. Hop, e shi si e gëlltiti. Ja, vesh një byshi, gjak edhe jam Alban. Zuar, duk duk. Që shefa kjo. Shifër e si piu. Kjo është verë e kuqe ngjyrë blu. Jepi Albani, tregoj ti gjille. Duk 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 duk. Shi Albani si e gëlltit. Qa pas ka Bravo, Albani. Je, super. Kjo është vodka me ujë. Special. Jepi Albani. Shire Albani, shi, shi. E, shja këtë jam. Këtu kemi birr pa alkool, do e provoj Albani. Albani, Alban? E, të keqen më nusë si e për, po një ka usta, një ka ndin. Oh, doktor, më lejp shumë ore kur jam e i kështu, qa ti be? Mos e bëj ashtu atëherë, shmiru pafshi. Ja, kështu bëhet jeta. Po kjo. E, rushi. Po kjo ka doli. Nga doli. Ke qenë në byth vëlla. Mirë kështu. Ë, jepi, ja,